Pas një muaj pushim sot të rinis punën kuvendin në sesionin e ri parlamentar, seanca do të nisë në orën 17, ndërsa për të mësuar më shumë detaje mbi agendën e punës parlamentit, do të kemi në këtë moment një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Eksiola Shehu. Eksiola, mirëmëngjes. Rikthehet edhe parlamenti në punë, cila është agenda e ditës së sotme? Po, Esmeralda, pas pushimeve të muajt gush, deputetët do duhet të rikthehen pas ditën e kësaj të hëne në seancën e parë të sesionit të 7 të legislaturës së 9, e cila nis punimet në orën 17. Seanca e sotme do të jetë një seancë prezantuese, siç ka ndodhur edhe në sesionet e tjera, për draft kalendarin e punës dhe programin e punës për javët në vijim, e ndërsa në fakt pritet që ky sesion parlamentar për shkak edhe të zgjedhjeve parlamentare që në bazë të dekretit të ditës së dieshme të presidentit Ilir Meta do të mbahen datën 25 prill 2021, pritet që të kemi një sesion parlamentar që të përfundoj më herët për shkak edhe të zgjedhjeve parlamentare që pritet të mbahen pranverën e vitit të ardhshëm. Në fakt, edhe ky sesion parlamentar, si në sesionin e kaluar në muajt e fundit, do të duhet që të ketë distancë mes deputetëve për shkak edhe të pandemisë COVID-19, ata do duhet jenë të pajisur me maska, por nga ana tjetër do duhet të ruajnë distancën në ambientet e brendshme të parlamentit, aty edhe ku zhvillohen seancat plenare, për këtë do duhet të përdoren lozhat, po ashtu edhe vendi përcaktuar për mediat, por nga ana tjetër, përpara nisjes së sesionit parlamentar dhe seancës së pasdites së sotme, pritet që sot në orën 10 online të mbahet edhe konferenca e kryetarëve, konferencë e cila pritet të përcaktoj kalendarin e punës në javët në vijim, por po ashtu edhe programin e punës. Po, Esmeralda? Eksiola, cilat pritet të jenë vendimet më të rëndësishme në fakt që pritet të miratohen në parlament të shtyra, ndoshta edhe nga muajt e shkuar, ose që janë të parashikuara për të përfunduar deri në fund të këtij viti? Ndryshimet në kodin e ri zgjedhor pritet që të përshtaten në fakt në këtë sesion parlamentar. Esmeralda, pritet të zgjidhet gjithashtu edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, anëtarët e tij tashmë në bazë të ndryshimeve janë tri hallka në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që do duhet të zgjidhen nga ky parlament, të krijohet një komision më pas të jap rrugën zgjedhjes së KQZ së re, që pritet të jetë edhe organi i cili do të mund të rregullojë dhe të merret me zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por në fakt implementimi dhe përshtatja e ndryshimeve në kodin e ri zgjedhor nuk do të jetë i vetëm, pasi pritet gjithashtu në fakt një çështje e lëmë pezull nga sesioni i kaluar, do të jetë edhe amnistia fiskale, e shumë diskutuar dhe kërkuar nga majoranca, e cila u shty në sesionin e kaluar, pritet që të kalojë në këtë sesion parlamentar. Mirë, Eksiola, faleminderit për këtë informacion. Do kemi lidhje të tjera së bashku për të mësuar edhe agendën e detajuar të punimeve të kuvendit për 3 javët e ardhshme.